Çështja tjetër ka të bëjë me kapjen që është bërë sistemit juridik në Kosovë, më saktësisht gjyqësorit në Kosovë, e cila i ka dy dimensione kryesore. Njërën anë ndërhyrjen e qeverisë Republikës Kosovës, përmes Hajreddin Kuqit, në mos funksionalizimin apo në pengimin e funksionalizimit të këtij sistemi të drejtësisë, veçanërisht me rastet e fundit që kemi parë të që po ndodhin në Këshillin Prokurorial dhe pashtu në Këshillin Gjyqësor të Kosovës, dhe në anën tjetër me uzurpimin që ja ka bërë Enver Hasani gjykatës kryetuese të Kosovës, duke vendosur këtë gjykatë në shërbim të interesave të politikës ditore e jo në mbrojtje të kushtetutës së Republikës së Kosovës, gjë që kulmoi së fundmi me falsifikimin e kuorumit që të gjykatës kushtetuese në një vendim shumë të rëndësishëm që ka nxjerrë kjo gjykatë tashmëvoni dhe falsifikim kjo që është përfaqësuar nga avokati i popullit. Dhe çështja e fundit është ajo e krijimit të asociacionit komuna me shumicë serbe, i cili për çdo ditë më shumë po i merr për masat e veta të një republike brenda Republikës së Kosovës me kompetencat ekzekutive për të cilat po diskutohet dhe për të cilat po flitet se do të jenë pjesë e këtij asociacioni. Ne mendojmë se kjo është një detyrë jona për me lehtësu zërin qytetar, me protestu për procese për tema që janë kaq të ndihshme në Kosovë. Kapja e shtetit, shkalla e lartë e korrupsionit, një çmim shumë i lartë i energjisë në vend, një kapje e mediumit publik rreth TK-s, një situatë nderë në gjykatën kushtetuese, pra një instrumentalizim i shkajshëm i saj, një situatë e pa definuar me tërheqjen, pra janë tema që na prekupojnë, do të jemi bashkë me 18 prill në orën e parapam në orën 14. Një qeveri e këtilo mirë me shku sa ma shpejt, së një imi është me balafacu me gjendën që e ka në vend. Prandaj dhe motë e protestës është qkapja shtetit, ose shlirimi shtetit, si do që të quajmë. Unë është vizirasin që përmes ju tiftojt gjithë qytetarët e vendi që me 18 prill të marim pjesë protestë dhe një protestë pajësore dhe të distancuar nga qdo provokimi mund shumë të individet të cilët ka në objektiva tjera, jashtë asaj për cilën e kemi ftuar, do më një protestë gjithë pëllore dhe pajësore.